Përshëndetje gjithve nga kompleksi dëshmorëve brigadës 16, komandant Gurit e Tullaqorit. Ju përshëndes për zemërsisht gjithve, kada që jeni. Unë sot arrita në kompleksin këtu, këtë bromje, me 9 janar 2024 në kompleksin e dëshmorëve brigadës 16, komandant Guri Jetullaqari. Po, nuk shihet, se këto kërët po vijnë. Po, edhe këshirë njëri po bajë seri. Nuk e di, Zoti më shpërbleft, Zotit malë kohë shafol, të kompleksin e dëshmorëve, lavdi gjithë dëshmorëve.